Pjesa më e madhe e shkollave nënvjeçare dhe të mesme në qarkun Shkodër janë rikthyer procesit mësimor, por ende ka shkolla që mbajnë të pezulluar mësimin, por që janë në numër të vogël dhe në zona të thella të qarkut. Përgjegjësia pranë drejtorisë arsimore rajonale Shkodër, Morena Tirana, bën të ditur se disa shkolla në zona malore akoma nuk kanë filluar procesin mësimor. Kemi një përmirësim të situatës, po thuhet se të gjitha shkollat anekse kanë filluar procesin mësimor me përjashtim të shkollave varëse të thellë Gimaj dhe Lekaj ku me një numër të kufizuar nxënësit, ku është e pamundur për shkak të bllokim pasi janë zona malore për shkak të bllokimit të rrugëve. Megjithatë, po vijohet puna për hapjen e rrugëve dhe them se ditën e vazhdim do të kemi edhe këtu fillimin e procesit mësimor. Përgjegjësia Tirana bën me dije se drejtoria arsimore e qarkut Shkodër po harton një plan për zëvendësimin e orëve të humbura të mësimit. Në bazë të një uri që do të nxjerrë nga drejtoria arsimore, do të grafikohet dhe të gjithë orët dhe ditët e munguara për shkak të kushteve atmosferike do të zëvendësohen. Reshjet e borës të rëna pak ditë më parë bën që procesi mësimor të pezullohet në pjesën më të madhe të shkollave nënvjeçare dhe të mesme të qarkut Shkodër. Ndërkohë tashmë në qytet duket se situata është krejt normale, pasi dhe shkollat janë pajisur me ngrohje, çka ka ndikuar në pjesëmarrje më të madhe të nxënësve në klasa.